Do të jemi në një tjetër lidhje direkte, këtë herë me një të ftuar të emisionit Info Plus, do të jemi direkt nga Firenze me zonjushën Branka Pepa. Branka, mirë mëngjes dhe mirë se erdhe. Mirë si u gjeta, nuk e di mos ka kompjutri, jem në një problem, nuk arrim e ju pa. Po, nuk e di nëse arrim të na të regulojmë këtë problem. Gjithsesi, ne ju shohim edhe mund të realizojmë bisedën fare mirë. Ju shohim edhe ju dëgjojmë shumë qartë. Ah, okej, okej, shumë mirë, shumë mirë. Mirë si u gjeta, si e një Shkodra? Mirë, mirë, falim. Mundohemi të jemi mirë faktikisht. Branka, si është situata në Firenze me gjithë të katrahurën që ka krijuar koronavirus i ri COVID-19? Më vjen keq me paraqit disa shifrat të cilat janë të agjurnume në orën 6 mazdites të datës së djeshme. Flitet për një total të prekurish me COVID prej 63.927 persona, nga të cilat 2.301 janë vetëm në Toskana. Flitet për një numër të shtrumish në spital që arrin në 20.692 persona, prej të cilive vetëm 838 janë në Toskana. Të shtrum në terapi intensive në nivel nacional janë 3204 persona, nga të cilët 238 janë vetëm në Toskana. Në izolim shtëpijet, karantinim pra, janë 26522 persona, kjo e ajurnume në orën 6 mazdites të ditës së djeshme në nivel nacional, dhe vetëm në Toskana janë 1225 persona. Më vjen keq shumë me prej këtë temë, por ja që shumë po flitet, shumë po bën buj dhe shumë po të merron e po krijon panik për numrin e të vdekunve. Flitet për një numër që arrin në 6077 persona vetëm ditën e djeshme në nivel nacional, ku 109 janë vetëm në Toskana. Por çka ndodh? Një inkongruencë, sepse vetëm dje tamponet në Toskana kanë arrit në numrin 13.851. Në një kohë kur popullësia në Toskana, ajo zyrtarja, arrit në 3.729.000 persona, çka i bjen me ken e tamponume asë 1/20 e popullësis. Pra, unë si edhe këto shemë, por du me sensibilizu njerëzit që në Shqipni njekun me shumë kureshtje lajmet i Italis, edhe du me ba një sensibilizim. Du me thanë, sinqerisht që këto shifra, edhe pse janë zyrtare, nuk janë reale, sepse mjafton me vu pak logjikën punë, me mëndu që për me arrit me deklaru këto dhe shifrash, duhet të ullë në një tavolin të rumullakt, mjekt, virolog, apo studiusit e statistikës nacionale, edhe të diskutojnë. Masë nëj, statistika ka parametrat e veta të studimit që nuk besoj të kenë pas kohë këto studius, të jenë marë me, për shemull, me medjen, me variancën, me devijacionin, me të dhënët globale, pra me gjithë kampionin, me gjithë popullsin globalisht. Pra, ju po thoni që pasit mbaloj e gjithë kjo situatë edhe të qetësohen ujrat, shifrat do t'jenë më të larta se kaq? Jo, noshta, mund të jenë edhe më të ulta, nuk e di sepse të vdekurit nuk është zyrtarizume që të gjithë personat të jenë me, se zban me COVID. Personat kanë pasë edhe komplikacionit të tjera, ma përpara, flitet për patologjitë, ma përparshme. Pra nuk duhet të bahen studime të thella, edhe mas marimit të kësaj situate, mas që gjendja të normalizohet paksa, shifrat do të jenë ma të sakta. E theksoj, vetëm në Toskana nuk është arrit me u ba tamponimi gjithë popullësis. Qka do në me thanë se në këtë popullësi mundet me pas të mshehun edhe persona të cilët nuk prezentojnë simptoma, por të cilët mund t'jenë një rrezik i madh për shoqërinë. Sepse, unë e para që punoj në ambjente shëndetësore,
për momentin jam mirë, besoj të jem mirë, nuk e di, por mund të jem një subjekt pa simptoma. Edhe mund të vë në rrezik të paktën 3 persona të tjerë, edhe këto persona të tjerë mund të vënë në rrezik persona të tjerë. Pra, studimi nuk është 100% real. Du me thënë diçka tjetër për sa i përket Italisë, se rritja numër i të smurve është një rritje pothuajse lineare. E mira është që nuk ka një rritje të madhe eksponenciale. Du me thënë që situata për momentin është nën kontroll. Pse mendoni se erdhëm deri në këtë pikë me këto shifra kaq të mëdha? A u bë ndonjë gabim gjatë rrugës në mjekësinë italiane që pastaj situata dori nga kontrolli, sepse vërtet nëse ne ndjekim mediat italiane, shifrat janë të frikshme, edhe këto shifra që ju po pasqyroni në këto momente vërtet janë të frikshme dhe të vjen keq që një numër kaq i lartë personash janë prekur apo kanë humbur edhe jetën. Më vjen keq me thanë, unë nuk kam studiu as politikë dhe as ekonomi, por i referohem të dhënave që burimeve nga Ministria e Shëndetësisë apo nga Organizata Botënore e Shëndetësisë, Instituti i Lartë i Shëndetësisë për sektorin italian. Kam një dokument të shkarikum nga Ministria e Shëndetësisë, i cili është i datum 20 janar 2020, ku flitet për një hipotezë, mendohet për një rrezik të kontaminimit me COVID i ardhur nga Wuhan, sepse në aeroportin e Fiumicinos në Rom ka tre udhëtime direkte në ditë që bajnë Rom, Juan. Dhe aty është impostu procedura shëndetësore internacionale të cilët hanno gestito, më falë, nuk më vjenë për po, momentin. Po, e kanë menagjuar situatën. Bravo, bravo, kanë menagju protokollet mjekësisë ajrore, detare dhe kufitare. Po. Mendohet që ashtë menu të vishin rastet të dyshimta nga Kina, pra kjo me datë 20 janar të këti fillim viti. Edhe u mendohet që në rast të paraqitjes të një personi me ose pa simptoma, të drejtoj me njëherë në Institutin Nacional të Smundjeve Infektive në Rom. Po. Kjo situatë ka rëshit prej doret, si kurse i ka rëshit shumë shteteve, për këtë gja jemi koshen të tanë, dhe rastet e para mendohet që nuk janë shfaq në Rom, të pakten ato zyrtare, por rasti par është shfaq në midis të shkurtit, në provincën e Milanos. Po. Pra, është paramenu, është parashiku, por nuk ka pas sukses. E vërtet. Procedura. Pra, nuk është menaxhuar ashtu siç duhet që në fillim të situatës edhe pastaj pasojat ne jemi dëshmitar të gjithë. Branka, për çfarë keni nevojë aktualisht? Ha, kena nevoj për pak qëtësi, unë nuk du me pa panik në popull, sipse është diçka shumë e keqe, kur të ka paniku, sipse të dobëson komplet sistemin imunitar. Nuk duhet të injorojmë absolutisht dijen, sipse injoranca është smundja më e madhe e njerëzimit. Pra duhet të hapim horizontin ton, duhet të hapim sy, duhet të hapim mendin, duhet të kena më kujdes, duhet të referohemi vetëm burimeve zyrtare. Më pak social media, sepse lajmet degenerojnë, lajmet nuk janë gjithmonë të vërteta, lajmet prekin, njerëzit janë shumë sensibël në këtë situatë, njerëzit kanë nevojë për suport, për shumë mbështetje.
Vërtet, unë të Në këtë falenderoj moment, shumë që ti po na flet me kaq zemër e me kaq emocion që na bën vërtet edhe ne të ndihemi mirë e të kemi më shumë kujdes se si e trajtojmë situatën. patjetër, patjetër. Frika është një sentiment që ka lindë me njeriun. Po. Unë nuk them asë një herë për mos me pas frikë, por no, që në momentin që ke frikë, ti hapë sytë, ti hapë veshë, ti hapë menën, informohesh për rrezikun që ke përpara dhe automatikisht vehen në aktivizim mbrojtja. Mbrojtja e trupit, mbrojtja e qenies tande karshi rrezikut. Prandaj i them, ok, frika le të jetë, s'ka problem. Frika është një sentiment që ka lindë me njeriu, por frika të nxjerr për situatet. Sepse njerëzit që nuk kanë frikë, njerëzit që dalin në piazë, bajnë cigaripa, ajo nuk duket mençuri e madhe. E nuk është në fakt. Jo. Branka, në Një ditët e nevojë fundit ne kemi parë, tjetër po? që kena në shkallë, jo vetëm në shkallë regionale këtu në Toskana, jo vetëm në shkallë nacionale në Itali, por e du shumë Shkodrën, e du shumë Shqipnin, edhe du të kisha vu theksin shumë, por e di që ashtë të fështirë në tamponimin e gjithë popullsisë. Edhe pse kjo për momentin nuk në momentin e tamponimit e kam fjalën, nuk arrin për me deklaru numrin zyrtar të smurve, sepse një personi mund smuret edhe 2-3 ditë mas mund të marrin Covidin edhe 2-3 ditë mas tamponimit. E vërtet. Kjo dihet, Nuk është por megjithatë asnjëherë e sigurt. po ndihmon për me izolu rastet që janë në fillimin e shenjave e shfaqjes të shenjave të tyne. Kjo gjë ka bërë që Kina të ketë pas sukses në kurimin e Covidit, sepse ka bërë tamponim total të popullsisë, ka bërë izolim edhe tamponim total të popullsisë. Në ditët e Unë e fundit, kuptoj Branka, që ne kemi... është vështirë. E vërtet, Po? është e vështirë në fakt. Ne kemi parë që është ulur, fatmirësisht, numri i vdekjeve, me shifra të vogla, por që është një hap për para. A mund të pohojmë ne se jemi drejt për mirësimit të situatës? Kush, ne si shqiptar apo ne si shkodranësi? Ne si qytetarë të botës. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Shifrat janë lehtësisht në ullje. Kjo vjen sepse pjesa më e madhe e popullsisë e jona ka reaguar mirë ndaj thirrjes për mendaj në shtëpi. Edhe unë në këtë moment ftoj gjithë persona, gjithë teleshikuesit e Star Plus të sensibilizohen edhe të kuptojnë se sa e rëndësishme është për mendaj në shtëpi të aktivizojnë distancimin social. Është kështu që thonë në Shqip, distancim Po, social? po. Okej. Okay. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse kjo situatë ndihmon për me kuru personat të cilet janë gjatë të smurë dhe virusi për me jetu ka nevoj për trupin e njeriut. Pra, në qoftë se bëhet një aktivizohet një distancim social i plot, atëherë virusi nuk ka se si të transmetohet nga njeriu te njeriu. A i Fillon e zbatojnë? bjen virulenca ti, aktiviteti i ti. Po. Kjo Apo është një gjë e zbatohen këto mirë. masa të qeverisë? Pjesërisht, pjesërisht. Kam marrë vesh që dje shumë aktivitete në Firenze kanë të hapuna. E kam fjalën për aktivitete jo të rëndësishme, jo primare. Në primare të fusë nevojat agroalimentare. Po. Jo. Edhe kjo gjë ka bërë që Italia të futet në karantinë e ndame në dy pjesë. Pjesën e parë hyni Italia veriut, mas në pjesën e dytë hyni e gjithë Italia. Edhe pse ka dalë ligji, nuk ka hyrë në fuqi më njëherë, nuk ka shtë aktivizu dhe jo të gjithë njerëzit, fatkeqësisht, këtë duhet me e thanë, sepse njerëzit, edhe pse e vërtejtë ashtë e hidho, njerëzit duhet me e ditë, Pa jo të tjetër. gjithë janë përgjigjë pozitivisht thirrjes për me mbyllë aktivitetet e panevojshme, edhe për me ndajnë shtëpi.
Me çfarë po e luftoni sëmundjen, këtë virus, me çfarë ilaçe, sepse është një virus që njerëzit, edhe shkencëtarët edhe mjekën, kanë shumë pak informacion për të, edhe besoj ilaçet duhet të jenë masa të cilat njerëzit i shpikun në momentin e fundit për të menaxhuar situatën, por do se ka një ilaç specifik për këtë virus. Aktualisht ju, me çfarë po e luftoni? Fatmirësisht ose fatkeqësisht, le t'i konsiderojmë të dyja, situata është një fazë eksperimentale në nivel botënor, pra për të tanë ne. Jenë bërë shumë eksperimente, shumë ilaçe kanë dalë të pasuksesshme. Megjithatë, kjo nuk duhet të konsiderohet si falimentim, sepse çdo provë të jep sigurinë, të jep shtysën për me hecë më ndaj, për me bërë prova të mënejshme. Janë shkallat të cilat njekun njëna tjetrën për me ardhë drejt suksesit. Edhe suksesi, e thashma, për para verifikohet vetëm kur gjaja bukur ka ndollë, ka kalu. Kur e kthejmë kryt mrapa, verifikojmë se ka pa sukses, atëherë pa. Në këtë moment janë të eksperimentu ilaçe të ndryshme, për shembull mune me përmend klorokinën, e cila ka 60 vjeç tashmë. Ajo atë japin bashkëpunim me azitromicinën. Këto dyja kanë një nivel toksik të madh për virusin, janë përdorur më përpara në trajtimin e malarjes, të artritit reumatoid, mendohet të jetë një komponent plazma e marrën prej pacientëve të cilët janë shnosh, por edhe këtu duhet të pritet, të shihet, të identifikohen këto personat të shnosh si e kalojnë, çfarë simptomash, apo a kanë apo jo simptoma, për sa kohë vazhdonë të jetë aji stadi i mirëqënjës të tyne. Me gjitha të është eksperimentu edhe plazma. Mendohet janë ba eksperimente me antiviral të nërëshëm, të cilat kanë pas sukses në trajtimin e ebolës. Mendohet të ketë sukses një anti-inflamator i cili ka sukses në trajtimin e artritit reumatoid, mendohet të japi një sukses të madh qelizat histaminale të cilat janë me origjinë kockore, prindit djamor apo kordonit umbilikal. Jemi vetëm në fazën e mendimit deri tani. Po, jemi në fazën e eksperimentimit, por njeriu është një gjeni, njeriu është një shpikstar, njeriu është kreativ, njeriu riprodhon, njeriu është gjeni, njeriu është gjithçka, ne kena ndorë jetën, unë mendoj se jeta ka nevoj për me jetu, prandaj eksperimentet shërbejnë edhe për këtë gjë. Mendohet që virusi që aktivizohet në temperaturat të nalta, edhe për këtë shpresohet që shumë shpejt let vinë pranë vera me temperaturat të nalta. Letorojmë, por sot në Shkodër ka rënë borë këtë mëngjes, kështu që se di se kur det vinë. E di, e kam marrë vesh sot natës, se që më ka që një video mama. Kjo është e verifikume, më vjen keq me e thanë, por është fakt që virusi i reziston temperaturave të ftohta ato ekstremet. Pra, le të shpresojmë edhe në një dëshmim të natyrës, të temperaturave të nalta. Të kena një dorë prej natyrës, sepse në këtë moment ne i po i japim një shans natyrës për me ripristinu jetën e vetë. Besoj që shpresoj natyra do të na japin një shans më shumë. Me pa tjetër, me pa tjetër që do na e japë një shansë më shumë. Kam edhe një pyetje të fundit, përmendet pak më herët persona që janë shëruar nga koronavirusi, janë në një masë të konsiderueshme. A lë pasoja ky virus të këta persona?
Ah, nuk e di. Nuk e di, gjithë shka thash, është në fazë eksperimentale, studimet janë nga më të ndryshmet, ka shumë kundërshtime në mendime nga Kina në Amerikë, në Australi, në Europë, por në momentin final, kur ne të zjerim koeficientin e përbashkët, do të kena me kenë të gjithë dëshmitar të fakteve reale. Është shumë shpejt për me folë për të dhëna zyrtare. Edhe pse të smurë të parë, Kina ka pak ditë që ka shpallë numrin 0 të smurëve, Po. pra t'japim pak kohës të shnoshet. Edhe pastaj të shohim e të diskutojmë. A keni Por, edhe një megjithatë, unë mesazh jam shumë për... optimiste. Unë jam shumë optimiste edhe du të përsëris prapë këtë gjë, le ta marrin mend njerëzit që jeta për me jetu ka nevojë për ne. Jo E për ky është një virusin, mesazh për ne. shumë i bukur për të gjithë shqiptarët e për të gjithë shkodranët e tu që të kanë përcjell gjatë kësaj interviste me shumë dashuri. Më beso për këtë. Kam diçka tjetër, ndoshta është Po. jashtë programit, nuk duhet të vjell shumë kohë, por Merr sa të duash. kam dëshirë për me lexu 2-3 fjalë të urta, të cilat besoj se i ka thënë populli. Unë nuk kam shumë njohuri për to, dikush tjetër edhe mundet me më kritiku, le të vinë kritikat, shumë mirë, unë kam njohuri se këto fjalë të urta i ka thënë populli, por kam dëshirë me i risjell në formatin digital, sepse kam frikë se janë harru pak. Atëherë, bije një gur, lëviz një mur. Këto fjalë të urta i kam zgjell edhe kanë të bajnë shumë me situatën tonë aktuale. Po. Nga një vrim e vogël, nga një bir e vogël, më falë se unë zdi me folë edhe në gjuhë letrare, nga një bir e vogël, rjedh tanë fuqia. Shpinë e majnë të gjitha shtyllat. Kjo do të më thanë që të gjithë ne jena të rëndësishëm. Edhe Absolutisht. nuk flitet vetëm për mu, ose vetëm për ty, ose vetëm për atë person. Të gjithë ne jena të thirrën për me jetu, sepse çdo njëri prej nesh ka më dhanë kontributin e vetë në këtë jetë. Pra, globin, universin, e majnë të gjitha shtyllat, gjithë ne, dhe më thanë. E vërtet. Mbroja dhenë si Shqiponia folen, kjo është fantastike, kjo është shumë, dhe më thanë, se kjo është tepër e bukur. Me njoft veten është urti, me qeveris veten është trimni. Pra, nuk janë trima ato që bajnë, thashë edhe parë, dalin e bajnë nga ripat në çfarë do dhoj ore të ditës. Me qeveris veten, ke qeveris familjen, ke qeveris rrethin shoqënor, ke qeveris nacionin, gjithë popullsinë. I mjeri ai që s'menon për pleqni. Lumi fle, hasmis fle. Kjo është një diçka e bukur që na bën thirrje për me menu që virusi për atë shkohë sa ne kena kontakte me njëri tjetrin, nuk flen, nuk pushon. Ai vetëm riprodhohet. Edhe duhet kemi kujdes sepse nuk flen asnjëherë, nuk pushon. Edhe ma bukura e tanave është kjo. Një porosi e Nastradinit. Ai ka thënë, edhe kur të dalësh në diell, me marr ombrellën me veti. Kini kujdes gjithmonë. Mani distancim social. Lani shpesh durt, pastroni shtëpia tuaja. Këto në fund fundet janë rregulla që ne kemi mësuar që është në shkollë. Është e kotë me thanë që i në të basë sakrifica të mëlaja për me majtë një higjenë, sepse janë masa që ne kena marrë gjithmonë, ne i kanë mësu gjyshat tanë, ne i kanë mësu brinë tanë, ne i kanë Ja, mësu vërtet. edukatorët, mësuset, pra janë masa që ne duhet i majmë gjatë gjithë vitit, 365 ditë të vitit, edhe jo vetëm në një periudhë. Por Pra, gjithmonë, shkodranë, absolutisht po. ju lutem sensibilizoheni, ju lutem ta doni vetin fort, sepse dashnia fillon prej vetes tuaj. Nëse doni veten tuaj, atëherë mund të thoni me plot gojë se doni edhe të tjerët.
Ne të duam shumë fort, e të përqafojmë shumë fort nga Shkodra, e mbydhim këtë intervistë me shumë dashuri nga Shkodra për ty.